Botimet polis lindi si një pasion për të botuar një libër. Dhe libri i parë nuk është botuar me logon e shtëpisë botuese polis, sepse ende nuk ishte krijuar. Më pas, ky pasion u shoqërua me shumë punë, me shumë përkushtim, me shumë angazhim dhe pas këtyre mund të them që erdhi suksesi që është deri tani. Cili ishte fati i librit të parë? Libri i parë është nga librat më të shitur dhe më të kërkuarit dhe vazhdon të shitet me po të njëjtin ritëm si para 17 vjetësh kur është botuar. Suksese.